transmetim të drejtë për drejtë, siç edhe e përmenda përpara publicitetit, në përfundim të bisedës që po zhvillonin për skandalin e ndodhur në Spitalin Onkologjik me dy kolegët e mi, Klodiana Lala dhe Osman Stafa, thashë se do të flasim me zonjën Tabaku për taksimin e profesioneve të lira. Po, teksa diskutonim të dyja përpara hyrjes në transmetim të drejtë për drejtë, po flisnim sërish për këtë ngjarje, një ngjarje që unë thashë edhe më herët, ka tronditur të gjithë njerëzit. Me apo pa parti, besoj. E vërtet edhe kjo është për te i politikës, në fakt dhe nuk ka lidhje me politikën. Unë, kur filluam bisedën bashkë, me të vërtet që ndava të njëtat komendet, njëtat shqetësime, ashtu si që po diskutoni dhe ju në studio, e kam njësur ditën e tronditur, e kam njësur ditën e shqetësuar, po edhe e ngarkuar për faktin që ndihemi të pafuqishëm për të ndryshuar diçka tillë që ndodhë. Unë nuk e konceptoj dot që të bësh biznes me vdekjen. Nuk e konceptoj dot që të ndodhë në një spital publik që rëndom shohin propagandën shtetërore që thotë sa bukur duket, dhe ndërkohë që kjo që ndodhi e ka grisur komplet atë maskën, po edhe atë pikturën që do të pikturoj qeveria dhe të tregoj qeveria për spitalet sot, po është dhe shëmbëltyra më e mire asaj që ekziston sot në mjekësi. Unë kam folur pa fund për korupcionin, po kjo është korupcioni endemik. Korupcioni endemik që në shumë raste merë para, në shumë raste abuzon, po në shumë raste merë dhe jetë. Dhe kjo që ka ndodhë në spitalin onkologjik është e pashpjegushme, unë nuk e besoj dot që një mjek mund të flasë në atë mënyrë, që një mjek mund veproj në atë mënyrë, dhe kjo lidhjet pikërisht me sistemin e ngritur, me mënyrën se si i pen ilaçe, se si qohet tek klinika private, se si stimulohet në një rast ku bëhet fjalë për smundje të cilat janë smundje terminale për pacientë të cilët e kanë atë ndoshta edhe stacionin e fundit të jetës së tyre. Unë dua që ka një stacion, ata shpresojnë, se do mbijetojnë. Unë dua që në fakt ta përdorim këtë moment për të kuptuar se çfarë shkoi gabim dhe çfarë mund të ndryshojmë, se çfarë mund bëj politika më mirë, se si politika mundet që ta ndryshojë këtë sistem dhe këtë realitet, sepse kur flasim për rritjen e pagave në mjekësi, ne duhet ta kuptojmë që kemi ndërtuar një sistem, dhe them kemi ndërtuar, sepse kushdo e ka fajin për këtë, po është perfekcionuar në 10 vitet e fundit, kemi ndërtuar një sistem ku paraja e lehtë, ku leku i lehtë, ku ti mund të abuzosh edhe me atë që po jep jetën, fatkeqësisht janë kthyer në një normë dhe në një standard. Osman Stafa, gazetari juaj, për muaj me radhë ka nisur një fushat sensibilizimi për fëmijët e onkologjiku, duke menduar që mund t'ipet një kontribut shtesë, po kur ti shikon që mjekët e këti spitali abuzojnë dhe me ato pak medikamente, unë do më thënë, ndo një herë të ndihesh pa fjalë, dhe ky është dhe rasti ku unë jam ndjerë pa fuqishme dhe pa fjalë sot në mëngjes. Njerëzit sigurisht janë të irrituar nga gjithçka kanë dëgjuar edhe kanë zbuluar, se tani u zbulua kjo skem kriminale dhe jo vetëm korruptive, jo vetëm abuzim me detyrën. Dhe disa kanë ngritur me të drejtë një pyetje, dhe më bëri përshtypje dhe po e veçoj në bisedën me ju tani, sepse pyetja u bë kur isha në bisedë me dy kolegët e mi. Si ka mundësi, pyesni njerëzit, që ata pak mjek, se ka dhe mjek shumë të mirë, ka dhe mjek shumë të ndershëm, si në çdo vend, si në çdo sektor, të cilët qëndrojnë aty, e shohin këtë që shohin, por ndoshta janë pafuqishëm të veprojnë. Dhe pyetja që njerëzit ngrenë është, pse nuk na ndihmojnë këta njerëz të ndershëm, këta me bluzat bardha që janë aty, nuk janë pjesë e skemës korruptive, por janë aty, e shohin dhe nuk thonë asgjë. Unë refuzoj që të besoj që ky lumi ka prekur këdo. Dhe jam e sigur që në çdo sektor, në mjekësi, në arsim, në çdo sektor sigurisht që ka një pjesë shëndosh, një pjesë shëndosh që punon me ndershmëri, me integritet, që duhet ta luftoj këtë sistem, që duhet flas, që duhet ta denoncoj, dhe këtë thirrje i kanë bërë njerëz, këtë thirrje në fakt e kanë bërë Arbena Metaj për inceneratorëve dhe OM këtyre njerëzve dhe këtij grupi të shoqërisë, i cili duhet të jetë aktiv për të bërë ballë. Po këtë sistem do të ndryshojmë ne. Këtë sistem, këtë mënyrë të vepruari, këtë mënyrë të punuari, dhe këtë sistem që sot mbështet privatin, mbështet më të fortin dhe penalizon më doptin, duhet ta ndryshojmë ne dhe duhet ta ndryshojë politika. Edhe kjo ka lidhje me çdo sektor të jetës, ose po e shohim sot dhe ti thua me të drejtë që kjo nuk është vetëm një skemë kriminale, korruptive, abuzim detyre. Kjo është çnjerëzore. Kjo që ka ndodhur në fakt është çnjerëzore. Ne duhet sot gjithmonë më shumë të flasim se si mundet së pari që çdo skem të tillë të rrëzohet dhe të mos funksionojë më, dhe së dyti se si të ngrejmë një sistem i cili e parandalon korrupsionin. Se propaganda me rroga sot
ju gris dhe ju qorë maska. Kjo është propaganda me roga. Sepse sa do që mund të rrisësh pagat në një sistem, ti duhet pa tjetër të bësh çdo gjë që ta parandalosh. Që ka niveli më i lartë politik, ministria? Deri tek drejtoria dhe këtu fakti skandaloz ishte që këtu ishte përfshirë dhe zëvendës drejtoresha në fakt e qendrës spitalore. Ka një raport kontrollit lartë të shtetit që ka evidentuar disa shkelje në onkologjik. Dhe nuk është marrë në shqyrtim nga institucionet e drejtësisë. Fatkeqësi e dikush është, fatkeqësi është që kur ne përmendim raportet e kontrollit lartë të shtetit, kur ne përmendim kontratat koncesionare, abuzimet në shëndetësi, që i ka çuar paratë atje dhe pastaj i lë pa ilaçe këto të smurët, këto thon po ju po bëni politik. Po bëni politik me smundjen. Ndërkohë që sot po shohim që bëhet biznes me vdekjen edhe çdo fjalë që është thënë në këtë drejtim, po edhe në drejtim tjetër në sistemin e shëndetësisë, sot po rezulton e vërtet. Ne duhet të kemi një rikonceptim total të mënyrës se si funksionon sistemi, se ku shkojnë parat, se si menaxhohet çdo burim financiar për sa i përket shëndetësisë dhe se si trajtohet çdo rast abuzimi. Besoj vetëm kështu mund të arrijmë që të krijojmë një sistem i cili mund të parandaloj edhe korrupsionin. Ka korrupsion tek taksimi profesioneve të lira për shembull? Gjykata kushtetuese sot ndodhet përballë një sfide të jashtëzakonshme për të treguar që nuk fiton dot gjithmonë më i forti. Po duhet patjetër që të jemi në krah edhe atij që është më i dobët, edhe atij që sot po vuan. Dhe unë mendoj që taksa profesioneve të lira është një taksë në thelb korruptive, është një taksë arrogante, e cila qeveria shqiptare në fakt në këtë rast e paaft për të menaxhuar taksa në fusha të tjera, e paaft për të luftuar informalitetin, e paaft për të rritur taksat aty ku duhet i rris. Po ka përjashtime për sektorët preferencial, i arrit 30.000 profesionistëve të lirë, sepse e di që këto do të vazhdojnë të paguajnë taksat ashtu siç kanë paguar në 10 vite taksat e rritura. Po këtu abuzimi është aq flagrant sa qeveria e pranon vetë dhe thotë që ka një informalitet dhe unë nuk e luftoj dot informalitetin, po do të rris taksat këtyre 30.000 profesionistëve. Unë në këto 10 vite, 11 vite në parlament kam folur për shumë tema, për shumë çështje. Po për asnjë rast nuk kam pasur një komunikim nga njerëzit si në këtë rast me profesionet e lira. Qytetarë që më kanë takuar, profesionistë të lirë, sidomos të rinj, dhe më ka çuditur shumë fusha e teknologjisë, informacionit, video lancer, freelancer që punojnë në këtë fushë, të cilët më kanë shpjeguar vështirësitë që po kalojnë. Ora ne janë detyruar të mbyllin niptet apo jo? Po i mbyllin niptet, po lëvizin në vende si Kosova, më kanë thënë për rastin e Estonisë, më kanë thënë për vende të tjera ku ka një lehtësi dhe një mbështetje për shtresën e mesme dhe për të rinjt që të promovohen. Unë nuk e kuptoj dot se çfarë problemi kanë qeveritarët tanë me punën. Dhe nuk e kuptoj dot se pse këdo që punon, këdo që është i ndershëm, këdo që i bindet rregullave e taksojnë më shumë. Kjo është filozofia e fortit. Kjo është arroganca e pushtetit. Ka një mesazh që më vjen tani nga një person që më sa duket po e vuan në kuriz. Thot: "Unë dua ta mbyll niptin, po nuk e mbyll dot sepse duhet të shlyej detyrimet, por para për të shlyer këto detyrimet nuk kam. Si t'ia bëj?" Për shpëtitje për ju. Sepse kanë ardhur njoftimet në datën 1 prill për t'u paguar deri me datën 1 korrik për bizneset aktuale dhe dikush është nonsensi më i madh logjik sepse parashikojnë që biznesi Ola X do të ketë këtë vit të ardhur aq sa kishte vitin e shkuar, që do të ketë 10 kontrata, ndërkohë që këto funksionojnë me kontrata dhe këtë vit mund të kenë një kontratë, mund mos ken asnjë. Prandaj janë vetë punësuar se e marrin përsipër këtë risk. Unë në fakt nuk e mësoj askënd dhe nuk them asnjëherë që ne nuk duhet i paguajmë taksat, ne duhet ta refuzojmë. Për mua nuk ekziston sepse duhet patjetër shteti me taksa funksionon. Po kjo është një padrejtësi aq e madhe saqë duhet ngrihemi patjetër të gjithë në këmbë për së pari për t'i dhënë këto shembuj, edhe para opinionit publik që gjykata kushtetuese të kuptoi padrejtësinë e taksës dhe së dyti për të bërë ballë dhe për të bërë rezistencë, sepse qeveria nëse shikojnë që nuk ka rezistencë do bëhet akoma dhe më arrogante. Qeveria është tërhequr tek studentët, është tërhequr tek armët kimike që në 2013-14, është tërhequr në shumë raste kur ka parë rezistencën e qytetarëve dhe në këtë rast besoj që kjo shtresa mesme ka fuqinë dhe kapacitetin për të bërë rezistencë më shumë se kushdo.
Sa gjasa, sa shpres ka që të shfuqizohet në gjykatë kushtetuese? Tani, gjykatë kushtetuese ka një vendim 2016-ës që për referencë, që referohet sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, i cili ka të njëjtën bazë që neve po kërkojmë tani. Ne nuk kërkojmë që gjykatë kushtetuese të vendosë një normë takse, sepse qeveria kështu pretendon. Ju po kërkoni që të hiqet një atribut qeverisë dhe të jepet gjykatës kushtetuese. Ne po kërkojmë që gjykatë kushtetuese të thotë qeverisë që ti duhet të caktosh gjitha profesionet në bazë të ardhurave pa i diskriminuar, pa shkelur kushtetutën, pa shkelur barazim para ligjit, sepse kjo po ndodh sot. Bizneset të ndryshme po trajtojnë ndryshe, po cënohet siguria juridike, po preket barazia para ligjit, dhe unë jam e sigurt që gjyqtarët e gjykatës kushtetuese janë profesionistë në radhë parë, janë juristë vetë dhe e dinë vetë në kurriz se sa sfida ka një profesionist i avokatis. Nuk po flasim këtu për biznese miliona euro të qeveritarve, as familjarve tyre. Këtu po flasim për bizneset vogla, që mezi mbijetojnë, që mezi e mbyllin ditën me shumë shpenzime dhe janë 169-70 profesione të lira, të cilët kanë 30.000 individ, po imaginoni sa punoj një sa familje pas tyre. Dhe unë shpresoj shumë që gjykata kushtetuese do mendoj për të mirën publike në këtë rast. Por ata thonë që pati një shtim të këtyre profesionistëve të lirë dhe në disa raste pati dhe abuzime me profesionin e lirë. Pra, ushtuar hapja e këtyre nipteve, po këto nipte hapeshin edhe për arsye të tjera në numbrellën e profesionit të lirë. Tani po kalon. Ju rezulton kështu, jo? E kam fjalën. Po, jo, e kuptoj shumë mirë argumentin. Ka abuzime edhe këtu? Tani po kalojmë pikërisht tek ajo argument që unë thash pak më përpara, po që është edhe pak jashtë fokusit të gjykatës kushtetuese. Çfarë ka ndodhur me sistemin e taksave? Qeveria ka nxitur informalitetin. Qeveria ka bërë që taksa të jetë komplekse, të jetë fragmentarizuar, të jetë në grupe të ndryshme e ndryshme, të favorizohen sektorët të veçantë, të mbitaksohen sektorët të tjerë, dhe kjo e ka nxitur informalitetin. Dhe qeveria është e paaftë që ta menaxhojë këtë dhe i rrit taksën këtyre profesionistëve. Pse është e paaftë qeveria duhet të paguajë më shumë taksa qytetarët, po ndërtoj një sistem të drejtë. Unë sot pata një debat edhe përfaqësuesit të qeverisë, njëkohësisht edhe të parlamentit. I thash, a jeni të fortë? Doni që të rregulloni gjithë përjashtimet dhe fragmentarizimin? Atyre të jahteve që janë të përjashtuar nga taksat, atyre të turizmit që po pastrojnë parat sot, atyre resorteve që e kanë të vëshën e ullët, ndërkohë që një biznes familjar e ka të vëshën 20%. Hiqeni atyre njërë gjithë përjashtimet, të gjitha grupeve përjashtimet, mos i diferenconi ato, dhe atyre fillon dhe regulohet sistemi. Po paftësinë dhe arrogancën që ka sot qeveria nuk mund të transferoj të qytetarët në vendimarja. Si ndikon kjo në ekonominë shqiptare, për të cilin ju thoni se ka nevojë për një reformim real? Ne dje patëm një debat me dhomën amerikane të tregtis për indeksin e tyre, të besimit në ekonomi, po edhe të gjërave që shkojnë mirë dhe gjërave që shkojnë keq. Fatkeqësisht, Shqipëria vitet e fundit ndodhet në zonën e kuqe, që do të thotë nuk po performon mbi 50%, dhe që të performosh mbas 30 vitesh tranzicion, një vend që ndodhet pranë hapjes së kapitujve për Bashkimin Evropian negociatave, një vend i cili duhet patjetër që të kishte dhënë një dimension tjetër, që duhet ta kishte kaluar tranzicionin, të performosh po njësoj me kokforci. Problemet kryesore janë konkurenca, mungesa e stafit të kualifikuar, që lidhet edhe me largimin, me shtresën e mesme që po largohet sot, perceptimi pozitiv për ekonominë në të ardhmen, lidhet me informalitetin, me korrupsionin, pra janë të njëjtat probleme që ka ekonomia. Unë dje dhash disa mendime për të pasur një hop cilësor, për të kaluar në një nivel tjetër, për të ndryshuar modelin ekonomik së pari, sepse ne nuk mund të kemi një model ekonomik i cili fokusohet vetëm tek ndërtimi, tek shitja e pronës, aty ku ka abuzime më të mëdha, po duhet ta zgjerojmë edhe përfitimin, po edhe pabarazinë që ekziston sot në Shqipëri. Ndryshimet e shpeshta taksave kanë ndikuar në pa parashikueshmërin, ashtu siç po diskutojmë tani, po edhe në mos tërheqjen e investimeve të huaja, dhe propozova dhe idenë një kodi të ri fiskal, dhe elementi i tretë që propozova është që ne duhet patjetër ta mbrojmë punën. Ne duhet ta mbrojmë punën qoftë nëpërmjet politikës taksave, qoftë nëpërmjet stimulimit të atyre që sot janë pjesë e sistemit dhe duan të kontribuojnë dhe të punojnë këtu. Ne duhet ta mbrojmë punën edhe duke krijuar mekanizma për të gjithë punonjësit kudo që janë, bizneset mëdhaja dhe të vogla. Pra janë njësër elementësh të cilët ne duhet patjetër që të ndryshojmë mendsinë. Përndryshe,
i gjithë ky turizmi që po rritet, që nuk po reflektohet në ekonomi, se ka informalitet e korrupsion, që nuk po reflektohet në bujqësi, që nuk po reflektohet në shpërndarjen e të ardhurave, është një diskutim i kotë. Nuk mundet Shqipëria e 30 viteve mbas tranzicionit përsërisit njëta diskutime. Dëgjoja diskutime dje për arsimin profesional nga një zëvendësministër atje, të para 10 viteve. I thoshte Erjon Velia i para 10 viteve, po i thon prap tani. Ishin inspektoriatet të mbledhur, të grumbulluar në 2013-ën, ishë përndani decentralizuan, tani po bëjnë reformë, po i përqëndrojnë prapë. Ne kemi nevoj për një mundësi të re, kemi nevoj për standarte të reja dhe për të qasur tregut europian pikërisht në këtë mënyrë. Unë pres me shumë këshërin fakt të javë, kemi një javë shumë të rëndësishme, për shumë gjëra, po edhe dënat e censusit. Për të parë, se ku ndodhemi pikërisht me popullsinë, se ndryshe unë nuk e shpjegoj dot se si ka mundësi që të rriten turizmi dhe të ulet konsumi. Mua më thonë, punoj një sistemi bankar që ne kuptojmë që ka rënë popullsia nga veprimet bankare që kemi. Dhe kjo shifet dhe reflektohet në çdo sektor. Dhe këto duhet ishin këmbana alarmi për të ndryshuar modelin ekonomik, për të parë çfarë mund të krijojmë një rritje që nuk po vjen, që ka shteruar. Rezultatet e censusit do të jenë një tregues. Rezultatet e censusit është fatkeqësi që ne presim me syt nga qielli, po bien as po bien, po vin as nuk po vin. Kosova, që është shtet 15 vite, bëri censusin dhe çdo javë thoshte, sot kemi regjistruar 500 banor. Në fund të censusit, përfundoj ditën e fundit pati një deklarat Institutit Statistikave atje. Dhe tha, si përfundim, janë regjistruar x banor, x biznese, ne do t'i përpunojmë të dhona dhe do japim ato të shtrezuara. Në 2011-ën, 12 vite, 13 vite më par, janë publikuar të dhënat e censusit një javë më pas. Është thënë kaq është popullsia. Ndërkohë që sigurisht do vazhdojnë të përpunohen sipas fashave. Ndërkohë që sot ato janë mbyllur dhe po presim se çfarë do të ndodhë me këtë kutinë e Pandorës që po hapet dhe po piqet. Zeta Baku, në fund flasim pak për situatën në Partinë Demokratike, se ju jeni deputete e Partisë Demokratike. Gjykata foli, sigla dhe vula erdhi tek ju, apo? Tani, Ola, kemi diskutuar bashkë pa funde dhe për këtë qështje dhe unë të falenderoj që kemë kryuar mundësin dhe komoditetin për diskutuar për këtë qështje. Unë sigurisht jam Partinë Demokratike, jam deputet e Partisë Demokratike, kur ti më prezentove dhe the deputet e Partisë Demokratike, është sepse unë jam zgjedhur atje, jam në këtë parti, e kam në fakt, ndoshta shumë të tjerë mund të kenë të letë dhe thonë që unë mund të shof një mendim tjetër, të hap një parti të re, për mua nuk ka dyshime që unë jam në Partinë Demokratike. Po unë kam zgjedhur të paktën për një vitje gjysëm që në këtë përballje në egër që ka ndodhur në opozit, mos përballe me vetëm, po të përballe me ide dhe me argumenta me kundërshtarin. Kur thash para pak muaj shkëtu që kam vendosur që mos bëjmë pjese edhe e sulmit, po që të fokusohem dhe të flasë për njerëzit, pikërisht këtë nuk kuptoja. Unë do vazhdoj do kërkoj bashkimin e Partisë Demokratike, do vazhdoj do kërkoj që kushdo të japi kontributin Partinë Demokratike dhe do të kërkoj gjithë kolegëve që ne të fokusohemi në përballje me kundërshtarin, se betejën se kemi me vetëm, po e kemi me kundërshtarin. Fakti që gjykata foli është premtues bashkimi i shpejt i të gjithë demokratëve në shtëpinë e tyre, në siglën e tyre, në... Kur unë thoja një vit më parë që e gjithë opozita duhet bashkuar, që duhet bashkohemi, që nuk ka asnjë rrugë tjetër përveç se bashkimit, shumë edhe musulmanin. Ndërkohë që kemi ardhur pak a shumë tek ato që unë kam diskutuar, kam kërkuar me ngulm këtë bashkim, kam kërkuar me ngulm nga foltorja parlamentit që mjaft, se është e pa konceptueshme që të sulmojmë njëri tjetrin. Duke sikur po shkojmë drejt një bashkimi dhe besoj që është një tranzicion i gjatë, ashtu si për Shqipërinë, edhe kjo situata e Partisë Demokratike. Po ndërkohë po vjen zgjedhja. Dhe jo e lehtë, po secili prej nesh duhet të kalojë mbi veten dhe duhet të ndihmojë që këtë moment ta përdorim si moment force dhe jo si moment dobësie. Pra ju besoni që përpara zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare do të jeni bashkë? Unë besoj që Partia Demokratike është e detyruar që t'jap një ofertë të unifikuar opozitare, është detyruar që t'kaloj biegon dhe interesat e se cilit prej nesh. Prandaj edhe dorëheqjen, për të treguar që s'ka rëndësi çfarë pozicioni kemi, sa mund t'a bëjmë opozitor edhe si deputet i thjesht, mund t'a bëjmë edhe pa qënë deputet, në fakt. Po, aq më mirë që kemi mundësi të gjithë, që sot kontribojmë politik edhe t'a përdorim këtë moment për të ngritur dhe jo për të rënë akoma dhe më shumë.
Faleminderit Sonja Tabaku që ishit me mua në studio. Shumë faleminderit, gjithmonë kënaqësi. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak, vazhdon hapësira e të ftuarit të ditës, do të jetë Arlind Qori, kreu i lëvizjes Bashk, pas pak me mua në studio.